bashk për rimëkëmbje në Europës. Kështu e ka njësur Gjermania e kryesimin e presidencës së bashkimit e Europian për 6 muajt e artëshëm. Kancelarja Angela Merkel e vlerëson si një përgjëjsi sfiduese që do të fokusohet kryesisht në tekalimin e krizës shëndetsore të shkaktuar nga pandemija. Ne po e marim këtë dhe tyrë në një kotë të cilën bashkimi e Europian nuk e ka përjetuar kur më parë. Pandemia e koronavirusit ka një ndikim të math në aspektin shëndetësor, ekonomik dhe social. Pandemia e ka kushtuar jetën më shumë se 100.000 shtetasve të bashkimit e Europian. Hapje e kufive ka qenë dhe vijon të jetë e reduktuar, ndaj modu e presidente sonë është se së bashku të bëjmë Europën sërish të fort dhe për këtë qëllim mund do të punoj me të gjithë forcën tima. Ndërsa Ministri Jashtëm, Hajko Mas, shprehet se Europa do t'ja dalë të jetë e pavarur dhe do t'bëjt diferencën globale duke vendosur theksin tek solidariteti. Gjermania kërkon të jetë një forcë lehtësuese gjatë presidencës e saj. Dhe tjera jonë do të jetë të ndërtojmë ura dhe të gjimë zidhje në mënyrë që të përfitojnë të gjithë e Europianët. Bashkimi dhe solidariteti unë duhet të matët me vepra. Ne nuk duham të diktohemi nga askush, por të ndihim rrugën tonë dhe t'i japim formë kursit geopolitikë, në mënyrë që të bëjmë diferencën globale. Vetëm duke punuar së bashku, mund t'ja dalim të ri më këmbi me Europën. Presidenca e këshillit të bashkimit e Europian, nga data një korik dheri më 31 djetor, do të bashkëpunoj në gusht edhe me kryesit e qeverive të Portugalis dhe Slovenis. Në fokus do tjetë të i kalimi a fatë gjatë i krizës koronavirusit, si dheri më këmbja ekonomike, një Europë më efort dhe më inovative, një kontinentit drejt dhe i qëndrueshëm, siguria dhe vlerët e përbashkëta, si dhe një Europë efort në botë.